Kamza do të ketë, jo një, por dy bashki të reja, pasi një zyrë do të improvizohet në paskuqan. Kjo premtim ka ardhur nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, gjatë prezantimit të kandidatit për bashkin e Kamza Xhelal Xhiu, i cili do të ketë dy zyra, një në Kamës dhe një në paskuqan, për të qenë më afër qytetarve. Kandidati jon dhe kryetari jashtëm i bashkisë së re të Kamzës, që përfshin dhe paskuqanin, Xhelal Xhiu, një ndër gjërat e para që më tha është: unë do kem të paktën dy zyra. Si dy zyra, i thash. Mendova se mos po e... Do jem, tha, në qofë se para dite jam Kamës, pas dite do jem paskuqan. Qofë se pas dite jam në Kamës, para dite do jem paskuqan. Gjatë takimit me banorët e zonës, surprizë për Bashën, ishin edhe dy aktivistë, LSI dhe PS, të cilët e siguruan mbështetjen e tyre për gardën lokale të 21 qishorit. Unë jam Gjergj Paluca, antar i këshillit bashkisë Kamës, ish përfaqësues i Partisë Socialiste Shqipërisë. Shikojeni vëllezër, ku është rilindja? 300.000 vene pune, ku jeni? E shikoni, 150 familje, vetëm komunitetin ku jetoj unë, janë braktisur shtëpitë e tyre dhe kanë ikur jashtë Shqipërisë. Edhe unë, deri sot në këtë moment, kam qenë pjestar i lëvizjes socialiste për integrim të paskuqalit. Se ne amashtroj, ne a tha do keni punësim në paskuqal. Dhe kush u punësue të dashur vëllezër dhe motrat paskuqalit? Për liderin e opozitës, dita vendimtare 21 qershorit për zgjedhjet e pushtetit lokal do të shërbejë vetëm për të ndëshkuar me votë qeverinë Rama Meta, por se fitoria e demokratëve do të grisë hartën e re territoriale. Të hartë anti-qytetare, anti-popullore, anti-zhvillim, këtë hartë oligarkike me votën e shumicës së shqiptarëve nga jugun veri, ta grisim e ta zëvëndsojmë me hartën që doni ju dhe me hartën që do të zëvëndsoni ju. Teksa i është referuar fushatës e koalicionit Majt, Partia Demokratike e ka cilësuar si një betejë për të sonduar Shqipërinë, dhe kjo shihet nga zbarkimi në terren i kryeministrit Rama dhe kreut të kuvendit Ilir Meta për prezantimin e kandidatëve.